Izraeli zotohet se do ta zhduk Hamasin nga rripi i Gazës ku sundon nga viti 2007. Por për te synimet për t'i vrarë udhëheqësit ushtarak të grupit militant dhe për ta rrëzuar atë nga pushteti, cili mund t'jetë plani për ditën pas nëse triumfon në fushën e betejës. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të Ekspozes, unë jam Valona Tela. Bashkëtesa edhe ashtu jo e lehtë midis Izraelit dhe Hamasit për më shumë se 16 vjet nuk do të mund t'i mbijetojë konfliktit aktual. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu është zotuar se do ta zhduk nga faqa e dheut grupin militant. התמונות של החורבן וההרס ממעוזי החמאס בעזה הן רק ההתחלה. חיסלנו מאות רבות של מחבלים ולא נעצור שם. אמרתי שכל מקום שממנו פועל החמאס יהפוך לאיי חורבות. Grupi militant palestinez i Hamasit ka nisur një sulm të paprecedent kundër Izraelit më 7 tetor, duke vrarë më shumë se 1400 njerëz dhe duke marrë qindra pengje. Së paku 3300 njerëz janë vrarë deri më tash në Gazë, pasi Izraeli ka filluar sulmet ajrore hakmarrëse në të njëjtën ditë dhe e pritet të nisë edhe ofensivën toksore. Izraeli po ashtu ka rrethuar enklavën me 2.2 milion banor, duke i bllokuar pjesën më të madhe të furnizimeve me ushqime, ujë dhe energji elektrike. Shumica e spitaleve atje nuk funksionojnë, ndërsa disa prej tyre janë dëmtuar keq edhe nga shpërthimet. Së paku 500 njerëz janë raportuar të vrarë vetëm mbrëmjen e 17 tetorit, kur një shpërthim ka goditur spitalin Al-Ali Arab të mbushur plot. Hamasi, grupi shpallur terrorist nga Shtetet e Bashkuara dhe fuqi të tjera, ka sunduar Gazën nga viti 2007. Ai është betuar për shkatrimin e Izraelit dhe dëshiron ta zëvendësojë atë me një shtet islamik. Ai ka zhvilluar disa luftra me Izraelin prej se ka marrë pushtetin, të cilat kanë përfunduar me një lloj paqeje të brisht, por kësaj radhe është ndryshe. Ky nuk është thjesht një rund tjetër me Hamasin, thot për Ekspozen Suzana Hexel, ligjëruese e studimeve hebraike në Kolegjin Dartmouth në New Hampshire. Hamas launched the most horrific attacks against a sovereign nation that we have seen in years since perhaps September 11th, and I would say that compared to the size of the population, Hamas's slaughter of Israelis far exceeds the September 11th attacks. So this was a disaster in every respect for human beings. Pamjet e Hamasit duke masakruar familje izraelite dhe duke rrëmbyer fëmijë i kanë dhënë fund status quo-s deri tashme, thot edhe Nimrod Goren nga Instituti për Lindjen e Mesme. Duke folur për Ekspozen nga Jerusalemi, ai përshkruan veprimet e grupit si terroriste dhe të papara ndonjëherë. Such large numbers of people killed and injured and captive Israel never had really since its establishment. So it's unprecedented in scope. The damage is immense. Every Israeli knows someone who was killed, injured, captive. It's very personal. So this is something that is totally in a different magnitude. Se çfarë do ta zëvendësonte status quo-n e deri tashme është vështirë të parashikohet, thon analistët. Sipas tyre, marrëdhëniet e ardhshme Izrael-Gazë do të mund të varen edhe nga ajo që mbetet prej Hamasit dhe Gazës kur luftimet të mbarojnë. Vetë zyrtarët e Izraelit nuk duket se janë të gatshëm për t'i diskutuar mundësitë publikisht. Ministrja për Inteligjencë e Izraelit Gila Gamliel ka dhënë këtë deklaratë për mediat. Duhet të shohim se sa kohë do të duhet për ta shkatruar Hamasin dhe atëherë besoj se do të ketë një mirëkuptim ndërkombëtar me Izraelin për ditën e nesërme. Por tani ne duhet ta përqendrojmë të gjithë fuqinë tonë për ta fituar këtë luftë. Hamasi do të paguajë çmimin dhe do ta mbajë mend, ka thënë Netanyahu. Pra këtij qëllimi duket se qëndron edhe publiku izraelit. I feel like we're strong enough and we're getting support internationally and we're gonna beat our enemies. We're gonna fight them and they won't have the ability to do anything like that ever again. I don't want to say like these things, but I think all Gaza need to clean them, all. It's hard for me to say these things, but we don't have another choice, I think.
Ekspertët thonë se edhe nëse Izraeli vret çdo udhëheqës të Hamasit në Gaz, shkatrimi i organizatës mund të jetë mision i pamundur. Sipas tyre, Hamasi është një ideologji që ka mbështetës gjetiun nga Libani në Katar. Goren nga Instituti për Lindjen e Mesme thotë se vakumi që do të lindte rrëzimi i këtij grupi nga pushteti do të duhej të plotësohej nga një organ qeverisës që do ta rindërtonte enklavën e shkatruar. This is a chance to bring back Palestinian unity. Hamas took over the Gaza Strip 16 years ago. Before it was controlled by the Palestinian Authority, the divide between the West Bank and Gaza Strip was always an obstacle for any attempt to make progress towards peace. So once there will be like a unified, moderate Palestinian leadership with which a negotiation could be held, I think that would be a better outcome than where we were before the war began. Goren shton se mund të ndodhë që edhe disa aktorë të tjerë t'i marrin përgjegjësitë për Gazën së paku për një kohë të caktuar. Ai nuk specifikon se për kë e ka fjalën, por disa opsione që qarkullojnë janë paqeruajtësit ndërkombëtar, rikthimi i autoritetit palestinez që aktualisht qeveris me bregun perëndimor ose qeverisja nga Izraeli. Kolumnisti i gazetës izraelite Haaretz Yossi Melman ka përmendur edhe skenarin ku krahu politik i Hamasit do të mbijetonte, edhe pse ka pranuar se gjasat për këtë janë të vogla. Forcat izraelite të mbrojtjes kanë thënë se të gjithë udhëheqësit e Hamasit janë tani shënjestra, se fati i tyre do të jetë vdekja, ka shkruar Melman në platformën X. Por sipas tij, një Hamasi çarmatosur që do të mbetej në pushtet ka qenë gjithmonë prioritet strategjik i Netanyahut, i cili do të donte ta shihte vazhdimin e përçarjes së popullit palestinez midis Hamasit në njërën anë dhe autoritetit palestinez në anën tjetër. Susanna Hexel nga Kolegji Dartmouth sugjeron që çdo hap pas përfundimit të luftës të bëhet në koordinim me faktorin ndërkombëtar. This is a situation that needs a lot of people to get involved. How to make Gaza a livable place for the people who live there. It is a beautiful part of the world, right on the Mediterranean coast. It could be thriving, but it will take not only government agencies and United Nations, it will also take a cultural shift among Palestinians and also among Israelis. A cultural shift that will say, let's put down arms and let's see what we can do to achieve peace. Perëndimi I ka shprehur mbështetje Izraelit në luftën e tij kundër Hamasit. Nuk jeni vetëm, ka qenë mesazhi I presidentit amerikan Joe Biden gjatë qëndrimit të tij në Tel Aviv më 18 tetor. I want to say to the people of Israel, their courage, their commitment, their bravery is stunning. Por aktivistët e drejtave të njerëzit kanë tërhequr vërejtjen edhe për agoninë humanitare në Gazë dhe për sulmet pa dallim në zonat e populluara me civil. Për Radion Evropa e Lirë ka folur Kenneth Roth, ish drejtori I organizatës Human Rights Watch. Many people look at the horrible Hamas attacks and say, oh, well, Israel has a right to respond. And that's true. But having the right to respond militarily does not give you carte blanche to do whatever you want. The question is, how does Israel respond? And it has an absolute legal duty to respond consistent with these principles designed to spare civilians as much as possible. Analistët thonë se dhuna mes Izraelit dhe Hamasit ka të ngjarë të përshkallëzohet në javët e ardhshme, por se ajo nuk do të përcaktojë se kush do ta fitojë luftën. Fituesi do të përcaktohet në tryezën e bisedimeve, thonë ata. Sipas Institutit Ndërkombëtar për Studime Strategjike, Izraeli ka 169.000 ushtar aktiv, ndërsa brigadat e Hamasit deri në 20.000. Izraeli po ashtu beson se Hamasi, mbështetur nga Irani, ka armatim të fuqishëm përfshi raketa antitank. Rrjedhën e luftës mes tyre me ankth janë duke përcjell edhe vende të fqinje, ndërkohë që 2 aeroplan mbajtëse amerikane janë dërguar tashmë në mesdheun lindor. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes, për të qenë të informuar në kohë reale me zhvillimet nga lufta midis Izraelit dhe Hamasit, na përcjellni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org. Na ndiqni edhe në llogaritë Radio Son në rrjetet sociale Facebook, X, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi sërish të premten e ardhshme, mirëmbëjtje.